Rreth 200 burgosur në Burgun e Re që ti kanë dërguar një peticion deputetëve të Parlamentit Shqiptar, kryesisht atyre të opozitës, ato kërkojnë miratimin amnistisë penale. Përfaqësuesi i tyre, avokati Anton Kosteri, kërkoi që të lihet pas çdo lloj ndasie politike dhe deputetët ta votojnë në parlament. Kosteri tha se ato deputet që votojnë këtë ligj do fitojnë jo vetëm preferencën apo simpatinë të burgosurve, por të gjithë popullit shqiptar. Ndër të tjera, Kosteri kërkoi deputetëve të tregojnë të përgjeshëm dhe ta votojnë këtë ligj. Rreth 200 të dënuar të institucionit të vuajtjes së dënimit në Resht Malësisë së Madhe janë drejtuar deputetëve të opozitës me një peticion të firmosur nga ana tyre në këtë institucion me një kërkesë për votimin sa më parë të ligjit për amnistin, i cili, pra të projekt ligjit, i cili është propozuar nga qeveria dhe konkretisht nga Ministri i Drejtësisë. Më kanë kërkuar që të parashtroj për para medjave në pamundësi që ata vetë ta parashtrojnë fizikisht, më kanë kërkuar që t'ja parashtroj deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë këtë kërkesë dhe këtë peticion që në shenjë humanizmi, që është një ndjenja më lartë njerëzore që ekziston, të lënë pas çdo lloj ndasie që mund të kenë me deputetet e tjera apo me kahet e tjera politike dhe të shkojnë të votojnë këtë ligj në Kuvendin e Shqipërisë. Kjo është një thirrje humane, një thirrje e përvuajtur e drejtuar çdo deputeti, pa dallim feje, krahinë, ide apo bindje politike. Ne mendojmë se votimi i ligjit, i projekt ligjit për amnistinë do e ndaj atë deputet nga të gjitha mendimet, paragjykimet se një deputet i caktuar apo një kah politik i caktuar mund të ketë interesa për pazarat e ndryshme, gjë që të dënuarit nuk e mendojnë fare. Të dënuarit janë të bindur se ata deputet të cilët do paraqitet në Kuvendin e Shqipërisë dhe do votojnë pro ligjit për amnistinë, do të jenë ata deputet të cilët do fitojnë jo vetëm simpatinë dhe preferencën e tyre dënuarve, por ne mendojmë dhe imi të bindur së gjithë shqiptarve. Prandaj, duke i menduar të gjithë këto deputet, antarët kuvendit, si përfaqësues të popullit, ne i kërkojmë tyre të regojnë të përgjeshëm dhe të votojnë të ligjë. Prandaj, kjo është peticionit të cilin ne si zyra avokatia dhe dhoma avokatia do e dërgojmë në Kuvendin e Shqipërisë, ku do i kërkojmë deputetve të opozitës edhe formalisht edhe ligjërisht që ta votojnë një ligj të tillë. Në peticionin e tyre të burgosurit kërkojnë që amnistia të përfshi uljen dënimit minimalisht me 2 vite dhe i dënuar të konsiderohet personi që vendimi ka marrë formë të prerë deri në ditën që hyn në fuqi ligji për amnistinë.